Duhet theksuar se Kurani nuk është libër për shkencat eksperimentuese dhe nëse ai shpjegon disa dukuri natyrore, kjo është për arsyet e mëposhtme. 1. Studimi i dukurive natyrore dhe i mrekullive të krijimit fuqizon besimin e njeriu tek Zoti. 2. Duke u njohur mirë me mundësitë që Zoti i ka dhënë, njeriu e njeh më shumë Zotin e duke përfituar vetëm të mira prej tyre, i është mirënjohës Zotit. Në të vërtetë, që në sajtë nxitjes së Kuranit për të studiuar dukuritë e natyrës, që shkencëtarët musliman u përfshin më thellë në këtë fushë. Zhvillimi i qytetërimit islam, gjithashtu, ju detyrua në një shkallë më të madhe e botëkuptimit kuranor. Shkencëtarët e shquar musliman të së kaluarës kanë pohuar se ata i detyrohen janë borxhlinj Kuranit. Jo vetëm ata, por edhe dietarët perëndimor e kanë pohuar se edhe ata i detyrohen Kuranit. Për shembull, Levi, në The Social Structure of Islam, thot, përveç një numri të vogël hulumtuesish të frymzuar nga idealet filozofike greke, muslimanët që u angazhuan në shkencë u angazhuan me qëllim që të zbulonin në mrekullitë e natyrës argumentet ose shenjat e madhërisë së Zotit. George Sutton, në librin e tij Introduction to the History of Science, shkruan se që të kuptohet plotësish motivi pas fushave të shkencës, duhet vërejtur roli i boshtori Kuranit për to. Në librin e ti, Kitab Tehdit Nihajet i Lemekin, El Biruni shkruan, kur një njeri vendos të dalloj të vërtetën nga gënjeshtra, duhet të studioj gjithësin dhe të zbuloj nësa ajo është e amshuar apo e krijuar. Mundet që dikush mendon se ai nuk ka nevoj për këtë lloj dijeje, por sidoqoftë ka nevoj të mendoj për ligjet që sundojnë botën tonë, pjesërisht ose tërësisht. Kjo e bën atë të njohë të vërtetën për to dhe hapë rrugën për të njohur qenien që drejton dhe kontrollon gjithësin dhe atributet e saj. Kjo është në fakt e vërteta që Zoti ua ka urdhëruar robëve të ti të ditur ta kërkojnë dhe Allahu ka folur të vërtetën kur ka thënë. Dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qiejve e të tokës duke thënë Zoti ynë, këtë nuk e krijove kot. Sure Ali Imran, ajeti 191. Ky ajet përmban atë që kemi shpjeguar me holësi dhe në qoftë se njeriu vepron sipas tij, ai mund hyjë në të gjitha degët e dijes dhe të njohjes. Në librin e El Birunit, Kitabul Jamahir, lexojmë gjithashtu: "Të parët, syri, lidh atë që shohim te shenjat e urtësisë së Zotit në krijimin e tij dhe na bën të nxjerrim përfundimin logjik për qenien e krijuesit." Ibnul Haytham, në atë pjesë të ditarit të tij që i përket vitit 417 Hijri, shkruan: që në fëmirin time e kam vrar mendjen për popuj të ndryshëm, do me thënë sekte, dhe për besimet e tyre, se cili sekt ka mendime dhe besimet e veta si pas parimeve të besimit të ti. E prandaj unë fillova të dyshoj për pikpamjet e sekteve të ndryshme dhe tani jam i bindur se e vërteta është e njëjtë dhe dalimet e tyre vinë nga rrugët dhe metodat për të gjetur të vërtetën. Sidoqoftë, pasi fitova aftësin për të deportuar në bazën mendore, vendosa të kërkoja të vërtetën dhe ta grisja perden e beshtytnive dhe dyshimeve që një vizion iluziv e ka hedhur mbi njerëzit dhe në këtë mënyrë dyshimtarët dhe skeptikët të mund të ngrenë shikimin e tyre pa labirintin e skepticizmit. Më pas, unë vendosa të zbuloja se cila është ajo që na sjell neve më afër Zotit, cila është ajo që e kënaq më shumë Zotin dhe cila është ajo që na bën të nënshtruar ndaj vullnetit, të cilit nuk mund t'i shpëtosh. Ndjenjat e mia janë të afërta me ato të Galenit, i cili i përshkruan në kreun e 7 të Hilatul Burit të tij. Kur u drejtohet nxënës së tij, ai thot: "Unë nuk i di ndjenjat, mendimet dhe ndijimet që më kanë drejtuar që në fëmirin time. Quajeni si të doni, rastësi apo intuit nga Zoti i Gjithfuqishëm ose çmenduri. Ju mund t'ja atriboni burimin e frymëzimit tim njerëz nga të treja. Unë u jam shmangur botimeve, unë i kam parë ato me përbuzje dhe përqeshje dhe nuk jam prirur drejt tyre. Unë kam kërkuar vazhdimisht dijen dhe të vërtetën dhe ajo u bë besimi im për të arritur shkëlqimin dhe afërsin e Zotit. Nuk ka rrugë më të mirë se sa të kërkosh të vërtetën dhe dijen. Më në fund, unë erdha në përfundimin se vërteta mund zbulohet vetëm me formulime teorish për mbajtje së cilave është kuptimi dhe forma e tyre, pajimi mendor. Të tilla teori kam gjetur të pranishme në logjikën, fizikën dhe teologjinë e Aristotelit.
Kur kjo çështje më bëi qartë, vendosa me gjithë zemër të kuptoja filozofinë, e cila përfshin matematikën, fizikën dhe metafizikën. Për këtë arsye, unë mësova parimet e tyre dhe kështu fitova mjeshtërinë në derivatet e tyre, duke kuptuar vdekshmërinë e njerëzit. Unë shtjellova dhe përmblodha çdo dije që kisha nxënë në këto tre disiplina dhe shkrova disa libra për të shpjeguar vështirësitë për derivatet e tyre. Kjo ka vazhduar deri më tani, domethënë deri në vitin 417 Hijri. Ne shikojmë se kërkesa e shkencëtarëve mysliman për të njohur dukuritë natyrore vinte nga fakti se ata e konsideronin këtë dije një nga rrugët më të mira për t'u ofruar tek Zoti. Ata besonin se duke studiuar shenjat e Zotit në natyrë mund të zbulonin ndërlidhjen midis të gjitha pjesëve të gjithësisë dhe njësinë, unitetin, që fshihet pas kësaj bote e shumësish dhe kjo nga ana e saj i çon ata te krijuesi i vetëm. Në periudhën e lavdishme të qytetërimit islam, shkencëtarët mysliman i përvetësuan shkencat kozmologjike të kohës së tyre në vetë dijen e tyre, sepse këto shkenca gjithashtu sipas pikpamjes së tyre përpiqeshin të tregonin njësinë, unitetin e natyrës dhe po kërkonin shkakun parësor të gjërave dhe kështu pajtoheshin me gjykimin islam. Në këtë proces, sidoqoftë, ata hoqën së pari elementet e huaja dhe pastaj mbushën pjesën tjetër me konceptet islame. Përveç kësaj, shkencëtarët mysliman futën në punë dhe metodat eksperimentuese, edhe metodat teorike të hulumtimit. Fatkeqësisht, ky lloj botkuptimi ndaj shkencave të natyrës u flak ca nga ca në botën islame dhe myslimanët i shpërfillën këshillat e Kuranit të shenjtë për ta studiuar natyrën dhe për të shfrytzuar mundësitë që Zoti ka dhënë për njeriun. Nga ana tjetër, jo myslimanët i studiuan këto tema dhe kjo u dha atyre e përsimi pjesën tjetër të botës. Një pasojë e rëndësishme këtij gabimi të rënd ishte se u krijua një hendek i madh midis fesë dhe çështjeve botërore të myslimanëve dhe ata u detyruan të përpiqeshin të mësonin shkencën dhe teknologjinë nga perëndimi. Pasojë e dytë e kësaj që infiltrimi i tipareve të padëshirueshme të qytetërimit perëndimor në botën islame. Si rjedhoi e këtyre fakteve të palumtura, myslimanët kanë arritur në atë pikë ku kanë humbur vetitë e tyre shpirtërore dhe nuk janë në gjendje të kontrollojnë punët e tyre të kësaj bote pa ndihmën e huaj. 2. Roli i shkencës në qëndrueshmërinë dhe përparimin e shoqërisë islame. Sipas Kuranit të shenjtë, Islami është fe e gjithësishme, universale. Thuaj, o Muhammed, o ju njerëz, unë jam i dërguar i Allahut tek të gjithë ju. Sure Araf, ajeti 158. Ne nuk të dërguam ty ndryshe vetëm se për të gjithë njerëzit, si hariqtar dhe paralajmërues. Sure Sebe, ajeti 28. Qëllimi i Islamit është të krijojë një shoqëri monoteiste ku fjala e Zotit është më e larta. E fjalën e atyre që nuk besuan e bëri më të ultën, kurse fjala e Allahut është më e larta. Sure Teube, ajeti 40. Që të krijohet një shoqëri e tillë dhe që të imunizohet ajo nga rreziqet e jobesimtarëve, bota islame duhet të jetë tërësisht e pavarur. Ajeti më poshtëm e thekson këtë. Allahu kurse si nuk u jep mundësi jobesimtarëve të kenë mbizotrim të plot mbi besimtarët. Sure Nisa, ajeti 141. Kurse profeti ynë Muhammedi, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, kumtohet se ka thënë: Islami është superior ndaj gjithë të tjerëve dhe asgjë nuk mund t'ia kalojë atij. Siç e shihet qartë, me qëllim që të sigurohet e përsia e Islamit mbi të tjerët, myslimanët duhet përpiqen të bëhen të pavarur dhe të vetmjaftueshëm. Është pikërisht kjo arsyeja që jurisprudentët mysliman kanë dhënë gjykimin përfundimtar, verdiktin, se çdo vepër që çon në epërsinë e jobesimtarëve mbi myslimanët është e ndaluar. Përveç kësaj, ata kanë ardhur në një mendje se është detyrë e shoqërisë islame të sigurojë gjithçka që nevojitet për mbajtjen e saj. Në vet Kuranin e shenjtë, myslimanët urdhërohen të përgatiten dhe të pajisen në çdo drejtim për të përballur përballjen, sfidën e forcave të jobesimtarëve. E ju përgatisni kundër tyre sa të keni mundësi, forca dhe kuaj për ta tmerruar armikun e Allahut dhe armikun tuaj. Sure Enfal, ajeti 60. Sot gjithçka rrotullohet rreth boshtit të shkencës dhe të teknologjisë, prandaj që të jemi të pavarur dhe të mbështetemi në forcat tona, politika islame duhet të sigurojë të gjitha mundësitë shkencore dhe teknologjike që janë thelbësore për vetmjaftueshmërinë dhe pavarësinë. Kjo kërkon përgatitjen e specialistëve me nivel të lartë në çdo fushë të rëndësishme të shkencës dhe të teknologjisë dhe të kihen pajisjet më të mira teknike. Fatkeqësisht,
me që myslimanët nuk e kanë vënë re nevojën për të pajisur me dije shkencore dhe teknologjike dhe u kanë lënë të lirë rrugën të tjerëve në këto fusha, janë bërë gjithnjë e më të varur tek jo myslimanët për nevojat më të domosdoshme të jetës. Ibn Ikhwa, jurisprudent, Shafi i shekullit të 7 pas Hijrit, na thot në librin e tij El Ma'alimul Kurba fi Ahkamil Hisab, mjekësia është edhe art teorik, edhe art praktik. E dija e saj lejohet nga shëriati për arsye se ruhet shëndeti dhe largohen dobësit dhe sëmundjet nga kjo struktur fisnike, nga trupi. Ajo, mjekësia, është një nga detyrat për cilën bashkësia është përgjegjëse e megjithatë nuk ka asnjë musliman që ta përmbush këtë. Shumë qytete nuk kanë asnjë mjek që të mos jetë dhimmi jo musliman, i mbrojtur, i krishter, judaist ose zjar adhurues, që i përket një populli ku dëshmia për mjekët nuk pranohet në gjykata për ligjet e mjekësisë. Asnjë musliman nuk merret me të. Gjithkush i drejtohet studimit të ligjit dhe më së shumti asaj pjese të tij që u përkushtohet polemikave dhe padive dhe qyteti është plot me legist, ligjtar, ligjbërës, të zënë me fetva dhe me përgjigje për çështje ligjore. A mund të ketë arsye që besimi të lejojë një gjendje punësh ku një numër i madh njerëzish merren me një detyrë të veçantë, kur një detyrë tjetër shpërfillet, kur me mjekësi nuk mund të arrish të gjyqtaria dhe të guvernatoria e kështu të jetë mundur të mëtohet, të pretendohet e përsia mbi rivalët dhe autoritetin mbi armisht, mjerisht, dije besimit është fshirë. Në qoftë se Ibn Ikhwa ankohi në shekullin e 7 pas Hijrit, kur shumica e mjekëve të kohës së tij ishin çifut ose të krishterë dhe kur myslimanët e shpërfillnin këtë detyrë të domosdoshme, sot ne shohim që myslimanët janë të paaftë të përdorin burimet e tyre dhe u lënë të tjerëve të shfrytëzojnë ato, siç thot poeti i njohur pakistanez Iqbal. Myslimani i së djeshmes ishte krenar dhe i nderuar për dijen e tij, kurse sot shpina e myslimanëve përkulet përpara të tjerëve. Këtu njeriu pyet: kur Kurani thot se jo besimtarët nuk do të mbizotrojnë në asnjë mënyrë mbi besimtarët, përse myslimanët sundohen tani nga jo besimtarët? Përgjigja mund të gjendet në faktin se sot myslimanët nuk janë besimtarë të vërtet dhe ata i kanë lënë më njanë detyrimet e tyre islame. Ata nuk kanë as unitetin, as nuk i ndjekin dijen dhe urdhrat e tjerë që këshillohen nga Kurani i shenjtë. E ju përgatisni kundër tyre sa të keni mundësi, forca dhe kuaj për ta tmerruar armikun e Allahut dhe armikun tuaj. Sure Enfal, ajeti 60. Pavarësisht nga të gjithë urdhrat e prerë të Kuranit, le të shikojmë çfarë kemi bërë ne për t'u përgatitur dhe për ta lartësuar shoqërinë islame. Kur Islami nuk e lejon bizotrimin e jo besimtarëve mbi besimtarët edhe në një çështje të thjeshtë siç është trashëgimia, pse myslimanët janë kaq kryekput të varur në prodhimet e të tjerëve? Të hedhim një vështrim për gjendjen e tanishme të botës islame. Ka më shumë se 50 vende islamike me 1/5 e popullsisë së përgjithshme të botës dhe që zënë 1/5 e kontinenteve të rruzullit toksor. Ato zotrojnë 50% të rezervave të naftës dhe të burimeve të tjera botërore, por kombet islamike mbështeten në vendet jo islamike për ushqimin e tyre, për teknologjinë e tyre, për kërkesat e tyre të shkencës dhe të mbrojtjes. Ato konsumojnë më shumë se sa prodhojnë. Eksporti i tyre është kryesisht lënë të para, çmimet e cilave po bien në mënyrë të vazhdueshme, kurse në importet e tyre mbizotrojnë prodhimet e fabrikuara, çmimet e cilave po ngrihen nga dita në ditë. Është e kuptueshme që në këtë gjendje të vajtueshme të vendeve islame do të vijojë varësia e tyre nga të tjerët, derisa ato të mund të kenë ushqimin dhe teknologjinë e vet. E kjo duhet të bëhet në formë të jashtëzakonshme, pa cilën duket se ka pak gjasë të mbrohet pavarësia dhe kultura e tyre. Këtu e quajmë të nevojshme të përmendim dy çështje të rëndësishme. A. Nga pikpamja islame është besimi, i cili siguron përdorimin e duhur të dijes. Në Kur'an dija dhe besimi janë pranë e pranë. Në jetin e parë që u zbulua profetit paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, këshillohet leximi e leximi vjen fill pas emrit të krijuesit. Çka do thotë se kërkimi dijes duhet bëhet me emrin e Zotit, jo me emrin e shejtanit. Dija bashkë me besimin na çojnë te devotshmëria, përkushtimi, kurse dituria në duart e jo besimtarëve është mjeti shkatërimit. Shumë shpërdorime, abuzime të dijes janë bërë nga shkencëtarët jo besimtarë. Një hadith i profetit ton, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, thotë: "Padyshim, e keqja e të gjitha të këqijave janë dietarët e ligj dhe e mira e më të mirave janë dietarët e mirë." Poeti persian Xhelaluddin Rumi thot: "Tua japësh dijen dhe artet të qinjve është si t'ia japësh shpatën një grabitci. T'ia japësh shpatën në dorë një pianeci është një keqje më e vogël sesa të armatosësh një keqbërës me dije. Pasuria, dituria dhe pozita janë shkaku i korrupsionit në duart e njerëzve të ligj. Prandaj, është detyrë besimtarve që t'u rrëmbejnë heshtat të çmendurve."